Për të 19-in vitrat azi është festuar në Dobërgor, festa e fshatit Arz në bashkinë e Devollit. Një fest që mbles së bashku jo vetëm Arzarët, por edhe Devollinë, teksa vitet e fundit ka marrë për masë akoma edhe më të mëdha. Ju përshëndes dhe ju uroj gëzuar këtë ditë, të vitit të 19, të festimit këtu në të vendin e shenjtë Dobërgor, të bashkimit të Arzarëve, të zemrave të tyre. Sot përfitoj nga rasti të përshëndes të gjithë pjesëmasit. Në rast të parë të gjithë arzarët, kudo ku janë, qoftë ata që banojnë në fshat, po qoftë edhe ata që vijnë nga vizet e larta apo nga emigrimi, për të gëzuar bashkërisht me ne këtu. Gjithashtu duhet të falenderoj të gjithë pjesëmarrësit e tjerë, jashtë fshatit, po që kanë një lidhje me fshatin. Dhe ata që kanë lidhje me fshatin, kanë lidhje me këtë vend të shenjtë që quhet Dobërgor. Ky objekt, Kaqirall, është një objekt kulti, i ndodhur në malin e Mirë në Dobërgor, që godin shërben për të gjitha besimet fetare në vend. Gjithçka këtu është në bashkëtesë perfekte, ku qoftë besimtarët musliman apo edhe ata të krishterë i kryejnë këtu bashkarisht ritet fetare. Një rast unikal ky jo vetëm për Juglindjen, por edhe për të gjithë Shqipërinë. Për vetë besimtarët, të cilët çdo 20 gusht kryejnë pelegrinazh në këtë vend, ky është një vend i shenjtë. Dhe mbi të gjitha tregon bashkëtesën fetare, ku këtu më shumë se në çdo vend tjetër është mbreslënësa. I respektojmë gjitha këtë, qoftë muslimane, qoftë ortodokse, qoftë katolike. Ky është një vend i shenjtë. Dikur më përpara ky vend të mbronte nga një çdo gjë e keqe. Jemi çdo vend, unë jetoj në Durrës, po qëllova këtu në fshat, se pikë të fshat jam. Edhe erdha për qef. Besimi lidh bashkë me njerinë. Gradualisht forcohet. Ajo forcohet kur vete në vend të shenjtë dhe kur bashkohesh me njerëz të feve të ndryshme. Ne jemi të feve të ndryshme, muslimanët, krishterët. Kemi ardhur në këtë vend sepse ky vend ka shenjtërinë e vet se ka qenë dy dhoma, një të krishterë, një musliman. Mi po vetë arzarët kanë bërë një bukuri të rrallë, e kanë ngritur një godinë, ku aty brenda vinë muslimanët krishterë. Kjo është bukuria. Këtu, si thua, është një mpleksje shëndosh muslimanët krishterë. Kjo na bën më të bashkuar, kjo na i bë festën më të këndshme. I ndodhur në Dobërgor të bashkisë së Devollit pranë fshatit Arz, banorët e këtij fshati janë kujdesur për të mbajtur të paprekur këtë vend të shenjtë, duke u kujdesur jo vetëm për godinën, por mbi të gjitha edhe për pyllin përreth, që nuk është prekur në asnjë centimetër të tij.